Kom vujt me ta boll. Hallall i koft. Obligime kom pas. Për mjekë, për sene, për pasuni, nuk ka vujt kurrë sen se kom pas tana heret. Me çdo vuajtje dhe sfidë u mësua në jetë, vetëm me atë të vdekjes së djalit akoma nuk mund të pajtohet. Une, me djalin që është në fotografi aty, u kthym pej atjehit, e kapi smunja, pej kancerit. Kom vujt me to boll, jom konë në Turqie, Mos me hi anej, i thom doktorit, doktor, thash, me përkthys ishim. Thash, shka ta merr menja, shka, qysh e ka gjenjen. Veç kur e ka çu dorën përpjetë, Allah. Aty e mora vesh si edhe ai përkthysi, tha thot Baca Rexhep është smut, po Zoti i ka punët në dorë. Na diq, shkoi, ai apet s'o dek, se i ka lon dy djem, tash me shpi janë në Pejë, Nonën, motrën, i kanë, baba u shkoi, po u shkoi i ri edhe, kom vujt, kom vujt me ta boll, hallall i koft, obligime kom pas, për mjekë, për sene, për pasuni, nuk ka vujt kurrë sen se kom pas tana heret, kom pas tana heret, e, Ai shkoi na metim. Të vetmuar e ndjen veten në odë për moshatarët që shumë më nuk jetojnë, ndërsa ata që kanë mbetur, shëndeti nuk i lejon të takohen. Në Lumbardh është edhe një, një Syl Avdia Lekaj. Ai është në, në Holanda, nuk e di ku më dikun. Edhe po bisedum një ditë, me ta tregu këtë ngjarje, tash tha, e, se folim me ta, me telefon. E, more Rexhep Sheqeri, tha meti ti ma i madhi n'katun me Adem Shabanin. E, thash more Lyl, ti je para meje, Thash unë me Ademin është fakt si jemi moca, thash a ti je para meje. Ti thash je 29. Dhe more Rexhep Sheqeri, tha unë e veç kur të vinë samak. Tha se Lumbardhin me sy s'e shoh tjetër. E, bash më pat brengos me atë fjalë, po him kështu, bisedojmë me telefon shpesh, i ka dek një re, e shoqja e djalit që tash e kem pa me majtim, folim me to, Tha unë veç kur të vinë samak, edhe e mbrengosi ajo fjalë e tij, qaq shumë. Valla më remiz me këtë dalë në jashtë. Nuk jam bash i nxehtë. Se unë i kom edhe dy djem, edhe dy djem i kom gjallë, njoni është në Gjermani është ku, tjetri në Francë, me familje, me krejt e me, kur erdhë në Pejë ka shpinë, që ty të hukajt, erdhë atë natë, tha s'erdhe hala, thashë, a kom hecë pak me tyja, e për tyja, thash ti tash duhet me m'i kthy mu. Me m'i kthy mu, tha, pa i... Qashtu është, qashtu është, po...